Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Don Johnny është një ndër reperët më nëzët të vendit ton, i cili brenda një kohë shumë të shkurtër, arriti një famë mjaft të madhe. Fal punës ai po arrin këtë dhe përfitimet të tjera të mëdha dhe patjetër që nuk ja kursen disa lukse vetes. Faleminderit që na ndiqni dhe na jepni mbështetje me like dhe komente. Nëse ju pëlqen videoja, ju ftojmë të ndani atë me miqtë tuaj. Ju faleminderit. A ju përfol në një nga paraqitjet të fundit, teksa u shfaq me bluzën Gucci, që kushton plot 450 euro. Ky nuk është i vetmi rast pasi reperi komentohet shpesh edhe për të tjerat paraqitjet e shtrenjta. Kujtojmë se para disa ditësh, Don Johnny na paralajmëroi se shumë shpejt do të sjellë një projekt të ri dhe zbuloi pak prej tij në rrjetet sociale. Don Johnny shfaqet në këtë këngë më romantik se kur më parë duke na sjellë një version tjetër të tij. E po na mbetet vetëm të presim. Thank you.